AZBR-ja? AZBR-ja ka të bëjë me pjesën jashtë profesionit. Unë jetoj, punoj nëpërmjet profesionit tim. Po kemi dhe ne pasionet tona dhe Zoti mos e lënë asnjë pa një pasion. Një ndër to për mua është pemtaria. Dhe kam marrë një 23 hektar me qera për 99 bashkisë Kolonjë. Me qera, tokë shtetërore për të mbjell pemtore. Ti Erioni Sajt ja ke marrë? Nuk ka qenë Erioni. Se u bëra dhe unë si oficer gjyqësor. Nuk ka qenë kryetari që erdhi mbasi vdiqë Beni. Një arko 2 vjeçare erdhi një kryetar tjetër që ishte ndër më të mirët, doktor në profesion. E ka marrë me qera pavarësisht ankesave të banorëve, i binda dhe bashkinë dhe banorët që duhet ta merrem me qera. Nëse kisha ankesa dikush tjetër donte ta merrte atë me qera, se bashkia donte qera në fundi donte të ardhurat, le ta merrte, unë nuk e pengoja. Nuk e mori një, e mori. Dhe bëra një projekt që unë isha dhe projektues për të tjerët në AZBR, që u bëja projektet për fermat e tyre, bëra për veten time, për të ndërtuar një sistem zinxhir, pemtore, baktit, kush mbante bakti, tani mbarin ke pemtore, mua më linin pleun organik, ata të merrnin tarët tjerë. Kush mbante blet, që ajo zonë ka shumë blet, të bënte pjalmimin e pemëve, mua të më linte pjalmimin, vetëm merrte mjaltin. Një sistem zinxhir që ajo zonë ato duhet i ketë shumë masivisht. Bëra një dosje besoj të mirë, luftova gati 2 vjet me, kjo ishte tamam kohën pandemie, dhe në kohën pandemie AZBR-ja më sjell një shkresë refuzuese me 15 pika. Që dhe më la 21 pika dhe më la 2 javë kohë. Në Shqipëri për të marrë një shkresë, një certifikat, një vërtetim, duhet 2-3 ditë të rendësh. Domethënë që në momentin e parë ajo ishte frenuese. I plotsova 15 pika dhe një nga pikat që më bëri përshtypje dhe pash që ishte një pikë për të më penguar ishte doja një vërtetim nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit që unë nuk do shkaktoja dëm mjedis. Pemtore do ndërtoja. Po jo, pemtore do ndërtoja, çfarë dëmi do shkaktohet kur mbjell pemë. Kjo ishte qeshin ata që ma dhanë, po ma dhanë edhe. Ta dhanë këtë? Ma dhanë këtë përgjigje. Unë u detyrova të shkoj ta marr në Berat, sepse rajonin e Korçës e kapte Berati. Dhe brenda harkut kohë 2 javë e dorëzova dhe pash prap përgjigje refuzuese dhe pse u refuzua? Cila që? Unë isha kontratë qeraje nga bashkia Kolonjë, duhet një kontratë nën qeraje se ishim 2 persona që kishim marrë me qeraje, një kontratë nën qeraje nga personi i dytë. Por bashkia Kolonjë nuk më lejonte ta jepja me nën qeraje. Po si? Po më prishte kontratën. Këta po t'ja u çoja dhe më refuzuan. Nuk ishte në përcaktuar në rregullore që kishte bërë Bashkimi Evropian. E kundërshtova. Sa kërkove ti? Çfarë fondi kërkove? Fondi ishte 220.000 euro. 220.000 euro në AZBR, a them po. Më vonë kuptova që këto fonde të gjitha digjeshin se duheshin mbi 1 milion euro që edhe bakshishi ishte shumë i. Nuk jepnin fonde të tilla, që ishin të vogla? Që ishin fonde të mesme. Jepnin për gjëra të vogla, 1 milion lekë për të patur numrin e madh të përfituesve. Po. Dhe fonde 1 milion euro e sipër për të. Sa kërkove 1 milion euro ti? Se dia pra mësova më vonë. Mësova më vonë. Mirë, mësova më vonë. Pash u lodha me këtë projekt, e lash mbas 3 muajsh për fat mirë u bën disa emisione të mira. Një kolegu juaj, mos e përmend emrin, bëri një emision histori suksesi. Edhe unë i shkruaj që thash ti rrofsh për emisionin që bën, na lot politika i dëgjojmë këto, por nuk ka histori suksesi, sa atje duhet një bakshish 30 deri në 40%. A bëri një emision për AZBR-n? Bëri një emision histori suksesi për një stall lopësh në Fier, tjetër për tjetër. Po. Okej. Dhe aty filloi ndicja. Po, histori suksesi ajo. Po. Okej. Aty filloi ndicja, drejtuesi i emisionit dia çoi forward drejtorës së AZBR-s. Ajo mbas 3 herë që unë kërkoja takim. Po pse ja çoi asaj? Për të thënë që ja që ka ankesa, nuk është ajo kaq. E kuptoj. Po interesante. Mua më shërbeu, ajo të nesër më thiri në takim nga 3 aresht. Frida. Nga 3 aresht, të cilën unë kërkoja takimin dhe nuk më pranonte. Unë kërkoja 5 minuta takimin, nuk më pranonte, a u desha i emision që të vija në takime dhe të rria 2 orë gjysmë. 2 orë gjysmë. 2 orë gjysmë. Për t'ja argumentuar me dosje mbi tavolinë, thoshte tani më vërteto të kundërtën, më vërteto pse ma ke refuzuar, ose në të kundërt për mendimin tim këtu ka korrupsion. Nuk kishe kthim mbrapa. E kuptoj. I lash një fat, një javë. Po, kërcënuar praktikisht. Jo, s'është kërcënim, më vërteto çfarë pike nuk kam plotësuar. Nuk është kërcënim.
E kuptoj, po... Ajo për kundrazi më kanë të cënoj. Të kërcënoj? Çfarë tha? E para më tha jam Dibrane. Dibrane? Po. Qa kërcënim është kjo? Po tani... Më falë se se kam ide. Unë i vërtetova që edhe unë jam kufi me Dibrën, që jam nga Kolonja, që jemi... Qa të bëjnë Dibrane? Se di pra, kjo ishte një nga... Dhe e dyta është që kjo kishte drejtoresha ZBR-s, kishte ndryrë ambasada amerikane për të qenë kjo drejtoresha më... Thashtë, kur të dalë jashtë, do i çoj mesazh ambasadën amerikane, do ta falenderoj për burimet njerëzore që na ndihmon, por të monitorojnë se po na nxjini jetë. Kjo është përgjigjja, domethënë mbas 2 orë gjysmë, se çfarë mund të diskutosh 2 orë gjysmë me një drejtues për një fond me një dosje me tavolinë të plotësuar komplet. Nuk mora një përgjigje mbas një kohe të caktuar, një javore që. Mbas kësaj bisede ti përsëri prisje që të merrje. Prisja një përgjigje arsyen, bazën ligjore pse më kishte refuzuar, sepse thoshte refuzuar pikës 2 të udhëzimit numër kaq të pikës 21, ti nuk të takon. Lexoja atë udhëzim, lexoja pikën, nuk isha unë nga pikë. Edhe doja bazën ligjore pse refuzoi projektin. Nuk e mora dhe ju drejtova pasaj me idenë që po e bëj atë punën time, Brukselit me 5 reshta në anglisht, ku i thash unë jam ky person, kam bërë këtë dosje, nuk e kam fituar për mendimin tim ka korrupsion, në qoftë se ju nuk ndërhyni, ju jeni pjesë e këtij korrupsioni. Wow. Po, në anglisht. Nuk e the se këto bisedat jam nga Dibra ose kështu që jo, sumorët me Olsira, vetëm me nga i moment është marrë vetë Brukselin në përmjet prokurorëve saj, kam bërë edhe një video call me prokuroren e Brukselit, dhe është marrë që doli marrë një shumë e konsiderueshme. Që ajo shumë. Do të thënë ju na e bllokuat fonde? Jo. Për kush? Ai që vodhi lekët. Ai që vodhi lekët. Kush e vodhi lekët? Do ta shohim kur ta nxjerr SPAK. Është siç është në SPAK pra. Po, ka një shumë mbi 30 milionë euro të shpërdoruara nga këto fonde. Shikojmë kur do dalë SPAK-u me një përgjigje. Kjo e dyta. Kjo është e dyta dhe këtu ju keni kjo e dyta ishte për grabitjen e shtresës më të varfër të shoqërisë. E pra, si e keni, se nuk e kam këtu, si e keni... Nuk është. Se kam. Si e keni bërë denoncimin? Keni bërë denoncim? Kam bërë në Bruksel, ti thash për 5 reshtë. Jo, në SPAK, nuk kam bërë kallëzim SPAK-un. SPAK-u mua më ka thirrur, pasaj më ka marrë deponime në bazë të kallëzimit që se dosja ime kallëzimi ndodhe ndosje. E kuptoj. Nuk bëhet ju, ata e hapën vetë. E ka hapur Brukseli. Kurse e treta pasaj është në këtë talëm, edhe këtu një ish kryetar bashkie është në... Po, që problemi kam? Jo, talëm me që është në tim për të mos nxjerrë... Nuk është folur fare për këtë gjë? Nuk është folur për të mos nxjerrë sekretin e timor, talëm... Okej, jo, dakord, jam vetëm dua di çështjen, në kuptimin për çfarë bëhet. Kjo ka të bëjë për një pronë private, cila në vitin 1924 është marrë nga shteti dhe është përsekutuar qytetari për 50 vjet. E ka rimarrë me vendim komisionin në thepesën dhe në vitin 2000 ka marrë lejë ndërtimi dhe në vitin 2020 i është prishur dhe shtëpia. I është marrë dhe prona për 2020. 2020. Kanë bërë një pallat aty. Aty është bërë një hotel me 5 yje. Hotel me 5 yje? Po, në një qytet në UNESCO. Si Berati. Në Berat. Hotel me 5 yje. Po, domethënë të grapis shpronën private. Hotel me 5 yje në Berat, s'po më vjen tani. Hoteli i fundit me 5 yje që është bërë në Berat. Po, cili është? Nuk më kujtohet. Ai që është te shkolla, te ish hoteli. Ish shkolla, ish hoteli. Ish konvikti i shkollës Kristo Isak. Aja, nuk e di këtë. Ish konvikti dhe ishte konvikti dhe ish mensa e shkollës Kristo Isak, e cila i është njohur familje, një familje Beratit. Keni lidhje ju me këtë familje? Jo, nuk kam lidhje, por është një rast, thash, se unë familje shpronarëshem. Ju përket si histori, po jo kjo histori. Më përket si historik, sepse them dhe mendoj, tani njerë nga 24 në 90 e morën, i rimorëm dhe në 2020 ta marrin prapë. Por në herën e parë e mori shteti e përdori për qëllime shtetërore, e bëri konvikt. E bëri e mens, tani e merë shteti, sepse aty është bashkia që ka falsifikuar. Atëherë ju pas keni denoncuar ministrin aktual? Ish kryetar bashkie thash. Okej, në rregull, jo thjesht. Pra, me pak fjalë, në SPAK ndërkohë që flasim, ka dosje për Ervin Demon, për Eroni Sajn, për Belinda Ballukun, për Frida Kripsën, janë dosje në SPAK në punë sipër. Ja, ka dosje për ish kryetarin e bashkisë Beratit, ka dosje për ish ministrin e brendshëm të
Shqipërisë ka dosje për ministrin detyrë që mos zë emra, se nuk duhet zë emra. Unë nuk bëj kallëzim për persona konkret. Po, për institucion. Po, për pozicion. Se ai ka firmosur në pozicionin e një kryetarit bashkie dhe në një fuqi që t'i jep kryetari bashkisë. Kur në zonat e vogla, në qytetet e vogla, pushteti lokal ndikon shumë ke njerëzit për arsye të shumë ndihmë ekonomike, ndihmë sociale, të punësuar, janë faktorë. Nuk e kam... Që ndodh me njëri i cili ja marrin me çfarë si ja morën, çfarë i thanë? S'të përket ty se është shteti? Jo, ja morën me idenë sepse është një pronë me interes, është pronë që kufizohet me bulevardin Republika, është një pronë me vlerë, por dhe personi është ish prefekt i Beratit. Personi që ja kanë marrë? Që ja kanë marrë. Nuk ja kanë marrë njeriu thjesht. Ish prefekt i Beratit i kanë marrë. Po ai s'bën dot një gjë vet? Po bën apo jo? S'ka bërë dot gjë vet, ai është i jashtë, është në Amerikë. Ka shkuar atje ku ka 3 vajzat e veta. Bashkëton tani jeton me vajzat për arsye se shtëpia e vetmja shtëpi që ka në territorin shqiptar, mbas kaq vite punë, është ka dalë sipas ekspertëve jashtë e paqëndrueshme. Dhe për këtë arsye ka ikur ke vajzat, ndërkohë që vazhdon betejën për po janë 3. Bujësia, rrugët dhe prona private. Dhe prona, 3 janë. Tani po përgatitesh për të 4-të? Jo. Po që do presësh njerëz që këto të marrin drejtim? Me punën që unë bëjt përditshme, për mua nuk ka interes. Për mua unë i bëjt dëm punësime, sepse unë me këtë sistem punoj. Pa. Por këto 3 mirë është çdo person të bëjë në një punë. Po jo për rast, për fenomen. Dikush për turizmin, dikush për... Të bëjë denoncim. Të kërkojnë të drejtë. Të bëjnë denoncim. Ja vlen thoni ju? Ja vlen në kuptimin, po flas në kuptimin e drejtësisë. A shkon drejtësia në vend një ditë? Drejtësia shkon gjithmonë. Gjithmonë. Duhet përpjekje, duhet më unë, po shkon në vend. Ju besoni, domethënë. Patjetër ju besoj. Tek Spaku, edhe pse për shembull mund mos ketë emrin e Altin Dumanit, herës tjetër do ketë një emër tjetër. Nuk ka rëndësi. Ti çdo person duhet bëj detyrën e vet. Mos pres gjithmonë nga se Spaku çfarë do bëj? Spaku ka një 23 prokuror, nuk do mbuloj gjithë territorin shqiptar. Çdo njeri duhet kërkoj. Vendin ku duhet të denoncoj. Vendin ku duhet të denoncoj. Vërtet zgjati në kohë, por drejta do dalë se nuk. Pra, njerëzit se ka shumë njerëz të cilët dorëzohen, janë në rastin e prefektit, ai ka punuar në administratë dhe praktikisht e kanë marrë sy për sy, se s'ishte më. Po ti ishte Po, si ishte më 3 vajza nuk ishte në indian. E di këtë frazën, më bën shumë përshtypje kjo që keni bërë ju. Unë ju kam lexuar copa, domethënë gjithandej, po kisha vërtet interes që t'ju takoja për t'i ditur të treja dhe për të kuptuar çfarë u shtyu, sepse shtysa juaj për të mos u kthyer më pas. Më vjen tmerr të rikthehem përsëri emigracionit. Jo se është i keq. Por që të vesh, të vish. Ku ishet ju? Unë në Athinë kam qenë po të shumë. Gjithkohës, nuk lëvizët nga Athina. Gjithkohës. Për 3 vjet. Një periudhë kohore 3 vjeçare, pastaj u detyrova. Çfarë punë bët? Ndërtim. Ndërtim. Dhe ju inxhinier projektues punonit në ndërtim. Çdo gjë kam pasur të lidhur vetëm me pjesën e ndërtimit në gjithë. Silleshin keq, paguanin pak, çfarë bën? Rregullisht, por të gjithë ata që ikin jashtë gjithmonë ndërrojnë me shpirt janë këtu brenda. Pavarësisht se fizikisht për arsye fëmijëve, jetesës, unë isha beqar në atë kohë dhe kur i ktheva. Rinë të detyruar, po jo se duan të rinë jashtë në emigracion. Biles një kolegu im me 5 licenca eksperti që është në Amerikë, më thotë të gjithë Amerikanët që kanë lindur, shqiptarë Amerikanët, po ata që kanë lindur, jo ata që kanë qenë në Shqipëri, e kanë në ëndër të kenë një shtëpi në Shqipëri. Gjithë shqiptarë Amerikanët. Kështu që... Dhe sidomos tani që Shqipëria po zbukurohet, po rregullohet, si të duket ty apo beton i madh? Pjesë ka një shpopullim masiv që shumë unë kam marrë 23 hektar me qera, po unë këtë vit po mendojmë që 13 hektar t'ja rikthej bashkisë, si them nuk më duhen se s'ka njerëz kush i punoj, kanë shpopullim. S'ka njerëz aty për punë. S'ka për punë. Po ja, unë jam inxhinier, s'mund të shkoj të. Ju e kam fjalën atje ka punë, por nuk shkon njëri të punoj në tokën që ti ke marrë. Po s'ka, tregoj një rast histori që është e vërtet. Mbasi u propoqa dikë ta bind që do kesh një rrogë të mirë, do kesh një makinë, për atë tokë për të punuar. Përgjigjja fundi ishte ti rrofsh për gjitha këto, por mua s'më vjen usi këtu. S'më vjen usi. Pra se edhe femra nuk martohen më në fshat që shpopullohen. Fshatra që kanë ngelur nga 10 persona me pa qendra sociale, pa shkollë, pa.
Edi, para ca kohësh kemi komunikuar me dikë që çoi grupin në fakt, më ftoi mua po vajti grupi në një fshat të Beratit. Sa larg ishte. Sa larg pa rrugë fare dhe aty jetonte zotria, sepse ai kishte qenë biolog dhe kishte vendosur të jetonte aty. Ishin vetëm 3 familje. Kishin prodhonin një parajs, më thënë çdo gjë që vjen nga ai fshat është parajs. Por ata ja kështu komunikonin duke i dhënë njëri tjetrit dhe duke marrë. Por nuk kanë rrugë për ta nxjerrë në treg. Ndërkohë që ai fshat, domethënë, i sjell në i treguar, i bërë me rrugë e tjera, do ishte diçka fantastike. Po flasim edhe për fshatra që kanë pasur asfaltin deri në qendër, siç është ai, si është një nga fshatrat që ka asfalt. Deri në qendër ka qenë edhe tani në rruga nacionale 800 metra me asfalt dhe kur janë puna kanë ngelur 10 persona, jo familje, se familje janë shumë. Një plak nga një shtëpi, një plak nga një shtëpi. Unë besoj fort që një rrugë mund ta bëj ndryshimin dhe pastaj mbas rrugës do pak punë që ne të flasim për këtë që quhen histori suksesi, të tregojmë njerëz, të tregojmë se si jetojnë, të jetojmë dhe vetë, për shembull më beso, unë do kisha shumë qejf të jetoja në fshat. Tani mbase kjo vjen me mosh, mbase edhe mua të më thoshin 20 vjet më parë, do shikoja çuditur, siç por tani me qejf të madh do shkoja të jetoja. Bëja dhe emisionin atje, një mrekulli. 3 ditë. Po nuk ska, 3 ditë, pse tjetër vija këtu punoja. 3 ditë. Nuk është çudi. Po nga që janë kaq shumë muj këto punë të tokave, dhe unë nuk ngatrohem asgjë që është e palishme, s'jam gatruar asnjëherë, dhe prandaj ri këtu ke komunën e Parisit. Ja, jam gatruar me gjë të lishme që e kam marrë me qira, që jap qira në bashkisë. Dhe bashkia nuk më mbështet në asnjë aspekt saj, por dhe këtë verë kanali në Kollusi është detyrim bashkisë, se unë i paguaj detyrimin për ujitjen, mu desh ta bëja vetë me fondet e mia private. Sepse nuk ishte naft bashkia. Ke prodhuar diçka tek ajo tokë ndërkohë? Jo, unë mbjell pemë që duan paktën një dekatë që të vinë. Duan një dekatë. Do ti po punon për nesër. Kështu që edhe prandaj edhe po sika. Po sike. Sigurisht që s'do ikësh. Sigurisht që nuk do ikësh. Tani ke bërë i ke lënë vend vetes që të vazhdosh. Në mos të denoncosh, të punosh, të jetosh apo është familja që po ndërhyn tani? Po kur fillon pasaj fillon familja, fillojnë fëmijët, fillon. Çfarë thon ata pusho babi? Janë akoma të vegjël për të të pusho. Janë akoma të vegjël, por vështirë. Është vështirë. Fakti që nga Shqipëria po largohen masivisht. Unë shoh edhe njerëz që kthehen, nuk po se varet edhe si shikon. Kthehen, po duhet bërë një analizë, një statistikë. Për sa kohë arrin të rezistojnë dhe të jetojnë? Kthehen, por arrin një vit, sforcot madhe 2 dhe pasaj rikthehen prapë në vendet e tyre. Ka njerëz që kthehen edhe dalin dhe kam pas të tillë që flasin, ankohen si të gjithë ne, se ne kemi shumë nevojë të ankohemi, është pjesë jona e brendshme. Po pastaj ka dhe njerëz që rinë. Ka, po sa rezistojnë dhe ndonjëherë rezistojnë vetëm nga inati që s'duan të rikthehen prapë atje ku. Ndërkohë po të kërcënojnë përsëri? Ja. Jo. Tani fakti që u kam dalë, që i takoj paraprakisht, fakti që paralajmëroj them gjë, unë nuk kam dërmend të tërhiqem, do t'i shkoj deri në fund. Se çështje? Të pyes ndonjëherë po ti çado. Të thon? Po kam që thon çado, po tani do ta kuptojnë vetë. Ta thash për çado. Unë e thash publikisht çado. Nuk dua të bëj betejë të fortë. Jo, po ti thua dikujt që vjet, unë dua që të fitoj rruga, nuk e kupton ai. Edhe mua kur kam bërë një cikël emisiones për tapin, këtë pyetje më bën, ti çfarë do? Në këtë rrugën e Kolonjës. Tashun të marrin lek njerëzit. Në rrugën e Kolonjës më paragjykuan në fillim, pastaj fillon më paragjykuan me idenë që s'po kalon në rruga afër tokave tua. Aha, normal, po. Kur u bindën që unë nga gjyshi i babait jam nga Helmsi dhe pronar në atë fshat, po nga gjyshi nga nëna jam në fshatin Qavzes që kalon dhe rrugë e re. Dhe ata janë kulak, kisha më shumë tokë ande. Nga këta kulakët. Po kisha më shumë tokë ande, u e kuptuan që unë nga do që shkonte rruga, do kaloj nëpërmjet pronave të mia. Po nuk është çështje prone dhe çështje rruge. Sepse ti mund të kesh shumë prona, mund të kaloj rruga në mes, po s'pate njerëz që je i mbaruar. Ti vetëm je i mbaruar në gjithë aspektet. Se ti mund të kesh pronë, po ti s'ke punëtor. Ti mund të kesh pronë, po s'ke traktor, s'ke traktorist. S'ke shumë element që duan njerëz. Ndërkohë Kolonja, ç'është për ty Kolonja? Si është Kolonja? Po t'ja tregoj dikush që s'e njeh. Vendlindja për këdo është e mrekullueshme, vendlindja.
Për mua Kolonja, për dikë tjetër që është nga Tropoja, për një që është nga Dibra, nuk diskutohet. Të gjithë rritemi me idenë për të ikur, do në ku jemi të vegjël, rritemi dhe me idenë do shkojmë në kryeqytet, dhe plakemi me idenë për të rikthyer mbrapsht një ditë. Është vendlindja ajo ai element që të lidh me. I paqim vendlindjet nga herë më mirë, po që t'jenë të tilla nuk ndodh sepse vitet ecin, po sepse ne përmirësohemi dhe flasim. Të falenderoj shumë. Faleminderit. Edhe për kontributin qytetar, po edhe që folët në Shqip. Kënaqësi. Faleminderit. Ishim në një emision shumë interesant, që unë i besoj njerëzit që thonë nuk dua të kthehem, prandaj po e bëj, ose e bëj për publiken. Duke qenë se unë vetë besoj tek publikja. Njeriu beson atë që bën vetë. Regjistrohu tek Rudina Xhunga, dritare televizion, janë 2 kanale që janë zëri yt. Zëri i rëndësishëm i njerëzve që vendosin të flasin sepse e duan këtë vend. Regjistrohu dhe na ndiq. Jemi shumë.